Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini në televizionin Adrianet. Është ky takimi i parë për këtë vit dhe me këtë rast ju uroj që të jetë një vit sa më i mirë për gjithë ne. Tema e këtij emisioni të sotëm do të jetë ekonomia, biznesi, çështjet ekonomike, problematikat që lidhen me ekonominë, me ekonominë si atë të madhe ndoshta, po edhe ekonominë e vogël të njerëzve dhe për këtë qëllim të ftuar kam Alban Isterin, kryetarin e dhomës së tregtisë dhe industrisë së Durrësit. Alban, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, ju falenderoj për ftesën. Përfitoj edhe unë nga rasti të përshëndes të gjithë dhe t'i uroj që viti 2021 qoftë një vit sa më i mbar dhe ti kemi lënë pas ato problematika të mëdha, po themi, që patëm gjatë fundit të 2019-s me tërmetin dhe 2020-s me Covidin. Unë do të uroj atë njëjtën gjë, që ato problematika, po themi, ti harrojmë. Megjithatë, si fillon ky vit për biznesin? Ndoshta një mendimi juaj për biznesin në përgjithësi, për ekonominë në përgjithësi, por pse jo edhe për Durrësin më në veçanti? Ju përmendët tërmetin, përmendët pandeminë. Ky vit nuk besoj se ndahet si me thikë që ato çfarë ishin dhe fillojmë nga zero, po themi. Është e vërtet, situata aktuale e këtij viti, po themi, ka filluar me shpresë, sepse në fund të fundit biznesi, ekonomia duhet të performojë dhe duhet të funksionojë. Me shpresë të një lajmi të mirë të fund vitit, po themi, mbi gjetjen e vaksinës së Covidit, sepse siç e dimë gjithë, vaksina nënkupton një dritë në fund të tunelit dhe ne mendojmë që me vaksinimin e gjithë popullatës, po themi, qoftë edhe tregu dhe ekonomia do të performojë më mirë dhe do të zgjerohet. Dhe në këtë mënyrë do të kemi një mundësi që gradualisht, se do të doj kohë, shumë kohë, që të mund të rikuperohen ato pasoja. Të kthehemi, po themi. Të jashtëzakonisht të kthehemi në ditën zero, në ditën para tërmetit, i them unë. Po. Do të doj minimalisht 3, 4 apo 5 vite. Kjo varet edhe nga mënyra si do të zhvillohet ekonomia, që të mund të performojmë, po themi, dhe të mund të kapërcejmë këtë situatë të mase të vështirë në cilën sot ndodhet ekonomia, qyteti, biznesi, e cila, me thënë të drejtën, ka pasur pasoja të jashtëzakonshme në aspektin ekonomik dhe në aspektin e punësimit, në aspektin financiar dhe shëndetësor. Në mënyrë të padiskutueshme janë gjëra që pasqyrohen, po themi, dhe lën pasoja të cilat shpresojmë që do të mund t'i kapërcejmë. Tani, ne të gjithë, qoftë në kapacitetin tonë si individ, po qoftë edhe si shoqëri, përpiqemi që, po themi, t'i krijojmë vetes një jetë sa më të mirë. Por në thelb gjithçka është ekonomia, është biznesi. Është ekonomia dhe biznesi binomi ose gjëja që krijon të mira, që krijon të ardhura për të gjithë shoqërinë, po edhe për njerëzit. Dhe po nuk po themi patëm një ekonomi të qëndrueshme, një biznes që funksionon, që zhvillohet, që po themi rritet, dashje pa dashje dhe gjendja jonë ekonomike si shoqëri në përgjithësi nuk do të jetë po themi mirë. Si është biznesi Durrësak? Domthonë si e fillon këtë vit? Tërë gjendja e biznesit në aktualisht është shumë e vështirë për shkak shumë biznese janë mbyllur. Vetëm në vitin 2020. Ju kur thoni shumë, ja po ja them shifrën. Okej. Okay. Vetëm në vitin 2020 bëhet fjalë për rreth 1200 biznese të mbyllura. Dhe ne presim që këto ditët e para të janarit ka një tendencë për mbylljet bizneseve, sidomos bizneset e... Nuk i rinovojnë, po themi. Po, nuk mbyllin aktivitetin, pezullojnë aktivitetin, ku faktikisht kjo shifrë që unë dhash 1200 është e atyre bizneseve që kanë pezulluar, janë me status pasiv në qendër kombëtare të biznesit, por ka dhe një pjesë të tjera të bizneseve që nuk kanë mundur të kryen pezullimin aktivitetit për shkak sepse kanë pasur detyrime të prapambetura ndaj shtetit dhe kanë të pamundur që të mundi. Dhe ato, po themi, rënohen çdo ditë dhe më shumë dhe faktikisht ata nuk po punojnë, janë të falimentuara de facto, por de jure nuk rezultojnë të mbyllura. Ky numër mendohet të jetë akoma edhe më i madh. Fakt është që ka pasur pasoja të jashtëzakonshme qoftë në rritjen e numrit të papunësisë në qarkun e Durrësit, ne gjykojmë që qoftë në sektorin formal dhe informal,
ka rreth është rritur numri i papunëve me rreth 35.000 dhe fakt është që edhe tani që ne po flasim, një pjesë e madhe e bizneseve të vogla janë në vështirësi të jashtëzakonshme, por edhe shumë biznese të mëdha po ristrukturohen dhe po ridimensionohen duke u përshtatur situatës së re të krijuar. Gjithmonë me shpresë që kjo situatë mund të kapërcehet sa më shpejt, sepse nëse do të zgjaste akoma dhe më shumë, do të ishte pasojat pastaj do të ishin akoma dhe më të rënda se sa aktualisht janë. Për mua është një çështje e këndvështrimi, sepse kjo ka qenë një krizë e gjatë dhe që mendohet që do të zgjasë akoma dhe më shumë. Dhe do të kishte qenë me vend, po themi, që dora e shtetit do të ndiheshe në ndihmë të ekonomisë edhe për vetë faktin që ekonomia nëse nuk performon dhe bizneset nëse nuk funksionojnë dhe nuk nëse bizneset falimentojnë, atëherë taksat nga do merren. Dice si thosh ma morët nga goja një pyetje. Kur kemi të tilla cikle të mëdha, ose po e quajmë cikël ndoshta i detyrueshëm sepse u kriju një krizë, qoftë po themi nga tërmeti, që është nga pandemia, po. U kriju një krizë që biznesi ndaloi dhe rifillon ndoshta tani për një mënyrë të re, me të tjera, po themi, këndvështrime, me të tjera strategjira, me të tjera dimensione. A nuk do ishte, po themi, me vend, a nuk do ishte dëshirueshme që në këtë fillim të ri, në këtë cikl të ri, krejt ndryshe nga i mëparshmi, shtetit ishte më prezent? Dhe kur them më prezent, nuk kam parasysh ato pagën e famshme të luftës. Paga e luftës nuk ishte ndihmë për biznesin, a ishte ndihmë sociale për individ. Për individet. Nuk ishte ndihmë për biznesin. S'kishte lidhje. E vetmja ndihmë që ka qenë për biznesin, kanë qenë, po themi, garancia sovrane njëshi dhe dyshi, që nuk kanë qenë ato terma që ne e kishim kërkuar, si komuniteti biznesit, dhe fakti e tregoi që ato dështuan, dhe po themi ato, ai fond, po the, është frytzuar pjesërisht edhe nga disa subjekte shumë të mëdha dhe nuk ka shkuar aty, po themi, ku do të kishte më shumë nevojë, sepse për vetë kushtet dhe mënyrën se si u implementua kjo paket, ishte e tillë që e bënte të pamundur që të ndihmonte ata biznese që kishin me të vërtet nevojë dhe ishin me të vërtet në vështirësi. Pjesa tjetër, po themi një mas ndihmëse që ishte një mas fiskale, që ishte e ndërmarrë nga qeveria dhe ne e kemi përshëndetur, ka qenë vetëm masa e rritjes pragut të VSH-s deri në 10 milion lek për bizneset, masa e cila ka hyrë në 1 janar të 2021-shit, dhe heqja e tatim fitimit në masën 5% për bizneset të fashës nga 5 milion deri në 14 milion lek të reja. Por, fakt është që biznesi i madh absolutisht nuk është ndihmuar dhe duhet mendohet që biznesi i madh është motori kryesor i punësimit dhe biznesi i vogël është më shumë në aspektin social. Po themi është si një vetë punësuar, ndihmon biznes familjar, domethënë që ka një që është i rëndësishëm dhe ai është për të ndihmuar dhe siç e thash ne përshëndesim si mas, por fakt është që biznesi i madh nuk është ndihmuar absolutisht dhe ka kaluar vështirësi të jashtëzakonshme, problematika të mëdha të shumëllojshme që ndoshta një emision do të ishte nuk do të mjaftonte, domethënë rajoni i Durrësit ka, po themi, ka disa karakteristika të veta sa i përket le të themi biznesit, po jo biznesit në përgjithësi, po llojeve të biznesit, se duke qenë se është, po themi, vend bregdetar, është i një pjesë e mirë e biznesit funksionon dhe punon duke ditur faktin që është lehtësisht i lidhshëm me tregun e jashtëm. Një pjesë e mirë e biznesit është biznes turistik. Dhe kam përshtypjen që ky vit e ka dërmuar, po themi, në masë shumë të madhe këto dy lloje biznesesh, padyshim edhe bizneset e tjera. Ja, një pyetje me vend, faktikisht ajo që unë do të theksoja është që Durrësi është një nga polet kryesore mbas Tiranës, është poli i dytë ekonomik sot që po flasim në Shqipëri, dhe realisht të ardhurat e familjeve në Durrës në masën mbi 90% janë vetëm nga pagat apo nga të ardhurat nga bizneset. Nëse Tirana, po themi, ka shumë institucione, ministri, fonde, mënyra të tjera, po themi, që në një mënyrë apo i tjetër nuk ndjen nga gjendja e ekonomisë, gjendja e ekonomisë dhe gjendja e bizneseve në Durrës pasqyrohet automatikisht në situatën ekonomike, në konsum dhe në fuqinë blerëse të individëve.
Sektorët, si që e përmëndët dhe ju, sektorët më të goditur sot për sot, po flasim ne, sidomos në pjesën e pandemi, sepse pjesa e tërmetit një farë mënyre pati pasoja, po u ka përcyje nga këto biznese, qoftë edhe duke bërë investime, gjatë periudhës së pranverës, me qëllim që tishte sezoni turistik të kapërcyer dhe të kaloj, ishte sektori i turizmit, sektori i transportit, sidomos i transportit të udhëtarve, dhe po themi se kur them sektori i turizmit nuk nënkuptoj vetëm hotelet apo plazhet, po janë dhe restorantet, shërbimet që janë të lidhura me njëra tjetrën dhe agjenci turistike dhe pothuajse të gjitha ato biznese që janë të lidhura, dhe është një konglomerat dhe një lidhje, një qertull që janë mbajnë njëra tjetra, po themi, dhe ndikojnë direkt ke njëra tjetra. Dhe fakt është që sot që po flasim, për shkak të sezonit turistik ka performuar në masën 30%, gjë e cila është e pamjaftueshme edhe për të shlyer, po themi, ato debit apo kredit që bizneset kanë. Dhe unë këtu e nënvizova faktin, sepse do të ishte domosdoshme që sidomos në këto sektor, qeveria duhet të performonte me paketa subvencioni apo paketa ndihmëse, nxitëse, qoftë për sa i përket aspektit të rruajtjes vendeve të punës, qoftë për sa i përket aspektit të nxitjes së turizmit dhe të ardhjes së, po themi, burimeve të brendshme. Qoftë edhe turizmi brendshëm apo turizmi nga Kosova dhe vendet e rajonit, që ata realisht janë për të falendëruar, sepse ai 30% që ne themi që ka performuar industria e turizmit janë vetëm nga ata, sepse kufit me vendet tjera pothuajse u mbyllën. Dhe nëse sektori bankar u treguaj mirë kuptueshëm, po themi, duke bërë ristrukturim të kredive, rishikim pezullim të kësteve të kredis, fatkesisht qeveria u tregua jo e mirëkuptueshme. Kur them qeveria, qoftë qeveria qendrore po edhe ajo vendore, nuk u treguan të mirëkuptueshëm, duke mos pezulluar, po themi, taksat, apo duke mos ndihmuar këto biznese me qëllim kapërcimin e kësaj situate. Pati disa pezullime nga bashkia, konkretisht bashkitë Durrësit, Krujës dhe të Shijakut, që përbëjnë ato, po themi, njësitë vendore të qarkut Durrës. Ne jemi drejtuar me një kërkesë konkrete, me disa kërkesa me qëllim kapërcimin e kësaj situate, dhe nuk i kërkuam para, nuk i kërkuam ndihmë, por i kërkuam pezullim, po themi, dhe reduktim të taksave vendore për sa i përket kësaj periudhe. Dhe pati një pezullim vetëm për ato bizneset cilat ishin mbyllur me vendim të Këshillit Ministrave, që ishin, po themi, baret, restorantet, që janë një pjesë shumë e vogël e bizneseve, dhe filluan kamat vonesat dhe gjobat direkt që nga një korriku. Dhe sot që ne po flasim, bizneset e din gjithë, dhe në momentin që unë flas ata e kuptojnë fare mirë se si e situata, është që janë penalizuar dhe janë gjobitur. Kur do të ishte krejt e kundërta, se nëse ne shikojmë se çfarë masash janë ndërmarrë, qoftë nga vendet e Bashkimit Evropian, po dakord, nuk po krahasohemi me vendet e Bashkimit, por me Kosovën, ne nuk krahasohemi me Kosovën dhe me Maqedoninë për shkak të masave. Domethënë ato kanë pasur disa paketa të mirëfillta ekonomike, paketën mbi tre paketa, qoftë Maqedonia, qoftë Kosova, dhe në një farë mënyre biznesi, dora e shtetit, po themi, në ndim të biznesit atje është ndjerë jashtëzakonisht shumë, se sa në Shqipëri. Fatkesisht, thashtë edhe dy paketat e para që ishin masa më shumë të karakterit social. Dhe ne e mirë kuptojmë, po themi, qoftë në aspektin, po marë sektorin e rindërtimit, po themi të bizneseve që u dëmtuan nga tërmeti. Ne kuptojmë që parësor janë individet, dhe shumë mirë që në një farë mënyre, po themi, janë subvencionuar, qoftë me bonus e qëraje, qoftë me dëmë shpërblime, po themi, si pas standarteve që ata kanë caktuar. Fakt është që biznesi nuk ka përfituar absolutisht asnjë qindark. E vetmja gjë që u arrit mas një betaje të gjatë, po themi, që ne si dhomë të rikëtijet Durrësit, si komuniteti biznesit, me kemi ndërmjetësuar qoftë Ministrinë e Financave të Ekonomisë, po edhe me Ministrinë e Sipërmarrjes, për përjashtimin e bizneseve të dëmtuara nga tërmeti, nga taksa ndikimit në infrastrukturë, sepse edhe ajo nuk arrijeshe. Për posë kësaj, një mas tjetër që u ndërmorë ishte një udhëzim i Ministrisë Financave,
mbi bllokimin e llogarive, i cili ishte një udhëzim totalisht antiligjor dhe antikushtetues në gjykimin ton. Dhe fakt është që Ministria e Financave reagoi dhe po themi mori parasysh ato kërkesat e komunitetit të biznesit dhe e përjashtoi, po themi, e anulloi ato vendim që kishte dhe mori parasysh ato kërkesa që ne kishim. Ne jemi në fillim të vitit dhe fillimi i vitit përkon gjithmonë qoftë me miratimin e buxhetit nga ana e qeverisë, po qoftë edhe me miratimin e buxhetit nga ana e bashkisë së Durrësit. Këto dy, po themi, dokumente, paketa, quajeni si doni, a ju vinë në ndihmë projekt buxhet, a i vjen në ndihmë biznesit të paktën për Durrësin? Se kur flasim për buxhetin e shtetit, po themi të qeverisë, ai prek përfshin të gjithë. Ndërkohë që projekti i buxhetit i bashkisë së Durrësit prek pjesën, po themi, të Durrësit. A ka pasqyru këto dy dokumente, a kanë pasqyruar, po themi, gjendjen ku ne jemi, që kemi nevojë, që biznesi ka nevojë për pak nxitje, për pak frymarrje? Atëherë, për sa i përket buxhetit të qeverisë, thashë tomasat fiskale që ata ndërmorën duke përjashtuar biznesin e vogël patën, do kenë një lloj efekti pozitiv, sepse po themi që biznesi do të ketë një lloj të ardhure më tepër, edhe biznesi i vogël flasin, dhe do të ketë mundësi të ridimensionohet, po themi, edhe të ringrihet për aq sa është e mundur në këtë situatë të vështirë, se problematika këtu është përtej kapacitetit të biznesit për të rigjeneruar. Problematika është më e madhe. Por, për të mos dalë nga tematika e pyetjes, ndërsa për sa i përket njësive vendore, bashkia, qoftë bashkia Durrës, qoftë bashkia Shijak, po edhe bashkia e Krujës, absolutisht nuk janë të fokusuara në asnjë rast në paketa apo në parashikime, po themi, projekte apo vendime që të mund do të vinin në ndihmë biznesit në këtë lloj. Që ju nuk është se po themi nuk e keni radhë derës bashkisë për ju a thashë ne jemi drejtuar shkresërisht bashkive të qarkut Durrës, të tre bashkive dhe përgjigjja ka qenë negative. Absolutisht nuk është marrë parasysh asnjë nga kërkesat që ne kemi pasur. Unë e mirë kuptoj edhe situatën te maset vështirë në cilën ndodhet, po themi, bashkia të qoftë dhe Durrësit, qoftë e Shijakut dhe Krujës, sepse kanë problematika shumë të mëdha edhe përsa i përket tërmetit, por fakt është që bashkia nuk duhet kujtohet për bizneset vetëm kur duhet të arktoj të ardhura dhe kur të mbledhi taksa, dhe shumë e thjesht që të rrisësh taksat biznesit dhe t'ja ulësh individve, por taksat, sidomos taksat vendore, nënkuptojnë shërbime të mëdha. Dhe fakt është që për sa i përket qoftë biznesit, qoftë për sa i përket pjesës problematikeve të mëdha gjatë pandemisë, ne nuk kemi marrë shërbim. Nuk kemi marrë, bizneset nuk kanë marrë shërbim dhe duke mos marrë shërbim, domethënë është e padrejtë dhe kjo disbalancon atë që ne themi që të mund të paguajnë, po themi, dhe e kanë te mase të vështirë për të shlyer detyrimet dhe kjo shkakton pasaj ato pasojë që ne diskutuam. Me që ju përmendët shërbimet që po themi është një lloj detyrimi ndërsjellë, ti paguan tjetri ka detyrimin të të shërbej. Kemi disa ditë reshe pa ndërprera, ka pas përmbytje. Sot që po flasim, sidomos zona e Shkozetit, shumë biznese, po thuj se kanë pas të pezulluar aktivitetin për shkak të përmbytjeve nga shirat, se u bë disa ditë faktikisht që po bien shira në mënyrë të vazhdueshme dhe kanë pas vështirësi në problematika mungesë punonjësve, sepse nuk vim dot, është zona e Knetës, nuk shkojnë dot në vendet e punës për shkak se kur ish përmbytet shtëpia se mund shkojit, mendoj, të shkojnë punë. Apo problematikat të tjera. Jo, problematikat janë të shumë fishta. Edhe kishte dalë një udhëzim, një vendim i Këshillit Ministrave për sa i përket subvencionimit të ndërmarrjeve për shpenzimet që ata kishin me një shumë prej 4.000 lekësh të reja. Dhe mendoheshe që drejt fundit të vitit do të mund të aplikoheshe nëpërmjet sistemit tatimeve dhe edhe ajo ai vendim, domethënë edhe aty kur merret vendim
që janë, po themi, nuk janë të strukturuar në paketat mirëfillta, por paktën dhe ai vendim nuk u zbatua. Dhe sot e kësaj dite që ne po flasim, bizneset kanë kosto të shtuara për sa i përket qoftë higjienizimit të ambienteve të punës, qoftë për sa i përket maskave, higjienizantëve të ndryshme apo protokolleve të ndryshme që ata duhet të respektojnë. Dhe përkundër kësaj, po themi, ka pas edhe shumë raste, ndoshta edhe selektive që janë gjubitur. Dhe kjo është e padrejtë faktikisht, sepse bizneset nuk mund ta përballojnë vetëm me pandeminë, por duhet ta përballojnë në bashkëpunim me shtetin. Patjetër. Sepse taksat prandaj paguhen që në momentin që një biznes kalon vështirësi, të ketë mundësi të ndjejë dorën e shtetit, të ketë mundësi të ndjejë ndihmën e shtetit, më thënë, për kapërcimin e kësaj situate. Dhe është në interes, siç e thash, nëse bankat janë treguar mirë kuptuese duke bërë strukturimin e kredive, edhe bankat fakti që pse ata i duan kredit, apo jo. Patjetër se biznesi në fundit janë ato. Ama një biznes i falimentuar nuk paguan dot kredi. Ndërsa edhe një biznes i falimentuar nuk paguan dot taksa. Fakt është që situata aktuale që ne po flasim ka një rënje drastike të fuqisë blerëse. Fuqia blerëse e individëve dhe kjo është pasqyruar edhe në xhirot e bizneseve, xhirot ditore të bizneseve. Sipas parashikimeve që ne kemi, mbi 80% të bizneseve, po themi, pavarësisht se mund të kenë mbijetuar, por kanë punuar pa fitim. Një pjesë e vogël mbijetuar, po vetëm disa sektor të veçantë që por me qenë korrekt duhet i përmendim, se s'duhet themi vetëm lajmet e këqija, po të themi edhe lajmet e mira. Sektori i shëndetësisë ka pasur të ardhura, sepse për vetë faktin që ka pasur të ardhura të mira, sektori i ndërtimit me rifillimin, me fillimin e rindërtimit, po themi edhe shpëndarjen qoftë dëmshpërblime për qytetarët, ka pasur një rritje dhe këto sektor janë përgjithsisht që kanë një lloj të ardhurë dhe sektori i shërbimeve të natyrës televizioni, IT, internet, këto gjëra të tjera, se duke qenë se individët po themi janë s'kan ç'a bëjnë në shtëpi, kanë qenë detyruar po themi që të konsumojnë më shumë po themi këto lloj produktesh apo këto lloj. Problemi që ne shikojmë është që qeveria duhet të kuptojë pavarësisht po themi se është kohë fushate tani, se tashmë po themi e fut në fushatë elektorale në një farë mënyre, por ne pak na intereson kjo gjë, ne na intereson gjendja e biznesit. Duhet të sipas mendimit ton dhe ne kemi bërë kërkesa të vazhdueshme, duhet të ndërmerrte një paketë të tretë, e cila duhet të ishte duhet kishte fokus në disa sektorë të ndryshëm, qoftë në sektorin e turizmit, qoftë në sektorin e nxitjes së punësimit si koncept, duke hartuar politika dhe subvencione. Por ama ndihma duhet të shkojë tek bizneset. Sepse duke shkuar ndihma tek bizneset, absolutisht ajo do të përkthehet edhe tek punëmarrësit. Ndërmarrja jam po ju them një fakt, faktikisht sektori fason. Pa. Aktualisht nga një janari në mënyrë arbitrare me vendim të ministrave u rrit paga minimale nga 26.000 deri në 30.000 lekë. Fakt është që kjo do të shkaktoj pasoja dhe vështirësi të jashtëzakonshme në sektorin fason. Dhe Durrësi, qarku i Durrësit ka shumë përmban pothuajse 60% të industrisë fasone në rang kombëtar. Është vetëm në, po themi në atë sektorin Durrës-Tiranë, po pjesën ndërmuese është në Durrës, po themi. E kap Durrësi. Dhe kjo është fakt që ato të kalojnë vështirësi sepse eksportet kanë rënë. Të ardhurat kanë rënë dhe ne absolutisht një biznes që shton të ardhurat, ajo do pasqyrohet dhe në pjesa e pagave, por nuk bëhet në mënyrë arbitrare sepse kjo do shkaktoj rritje të numrit të papunësisë, sepse biznesi do të tentoj të ridimensionohet, do zgjidh problemin që do të ristrukturohet, sepse të ardhurat janë ato që janë dhe do të tentojnë, po themi, të shkurtojnë vendet e punës. Nëse do të kishte një hartim, një politik të mirëfill për nxitjen e punësimit nga qeveria, po themi ndihma, subvencion të pagave, për sa i përket këtyre sektorëve që janë në vështirësi, atëherë dhe biznesi do të tentonte, po themi, të zhvilloheshe, apo në një mënyrë apo i tjetër, nëse, po themi, ti rrit pagën minimale, mund t'i ulte një taks tjetër, që ato të ardhura, po themi, që do t'i mungonin shtetit nga, apo ato të ardhura që biznesi nuk do t'i paguante në atë sektor, Ti balancon te, po themi, t'ja jipte, t'ja shpërndante punëmarrësve, të cilët pastaj kjo gjë që do të përkthehesh në para që po prap
sepse do të rriteshe fuqia blerëse dhe po themi do rriteshe konsumi, gjë e cila është domosdoshme. Ekonomia jonë dhe biznesi ka nuk është se po themi krizën ose si thua forcën e krizës po e ndjen tani. Ndërkohë që ekonomia ka mbi 2 vjet që është po themi në një lloj amullie, ndoshta pak edhe nga ndikimi po themi i konjunkturave ndërkombëtare. Ne flasim për rënje, po themi ekonomike 7-8%, qeveria thot 6, FMN-ja thot 7, një bank tjetër thot 8, don ka gjëra të tilla. Por dhe nga kjo krizë edhe ju vetë thot që nuk është se dilet brenda vitit. Don. Nga ana tjetër, qeveria ka leva, shteti, kur them shteti, qoftë në nivel qendror, qoftë në nivel vendor, kanë leva të cilat mund të nxisin. Për një levë shumë e rëndësishme janë investimet publike. Në nivelin vendor, si shihni investimet publike që bën Bashkia e Durrësit? Sa po themi janë ato pjesë e të tërës për t'i dhënë një lloj nxitje ekonomisë së gjithë rajonit, po dhe biznesit që të nxitet, të rihy dhe të rizhvillohet, po e quajmë rizhvillim. Atëherë, është një pyetje shumë e drejtë. Ajo që unë do të thoja është që kriza përgjithsisht globale ka vite që ka filluar. Po themi që me krizën e viteve 2008-2009 ishte krizë botërore, por pastaj pati edhe problematika tjera që u përshkallëzuan. Fakt është që biznesi, sidomos biznesi i turizmit gjatë viteve të fundit, ka pasur një hov përsa i përket ndërtimit të strukturave të mëdha akomoduese dhe janë kryer investime të mëdha. Dhe gjatë 2-3 viteve, 4 viteve të fundit pati një rritje të turistëve të huaj, sidomos nga vendet nordike apo vendet e lindjes, dhe kjo krijoi një klim jashtëzakonisht shumë të mirë përsa i përket pjesës së turizmit, po themi në qarkun e Durrësit. Tërmeti dhe sidomos pandemia ka qenë një goditje po thuaj se jo knockout, se nuk mund të themi knockout, po knockdowni, e cila ka shkaktuar problematika jashtëzakonisht shumë të mëdha. Për sa i përket, se po themi ishte një pytje, po kishte dy kuptime, dy nëndarje. Edhe për sa i përket aspektit të investimeve, sepse një ndër mekanizmat që qeveria mund të përdorë për tejkalimin dhe kapërcimin e kësaj situate, janë investimet e mëdha publike. Investimet unë do të ndaja në dy pjesë. Përsa e përket investimeve të rindërtimit, si koncept, ato janë investime që janë të kanalizuara dhe janë si domosdoshmëri e pasojave të shkaktuara nga tërmeti dhe aty, po themi, nuk ke çfarë bën. Ne faktikisht, kur patën takimin në vjet me Ministrinë e Financave, një ndër kërkesat që ne bëm, ishte që do të ishte e udhës që të përfshiheshin dhe të kishin një lloj ndihme apo një lloj lehtësimi për ato biznese vendase. Me qëllim që ato para që do të përfitoheshin nga bizneset, vendase të mund të rihynin, po themi, dhe riinvestoheshin në ekonominë vendase. Nëse vjen pastaj ai investim ngelet në dorë vetëm 4-5 bizneseve të mëdha që paka shumë pothuajse marrin të gjithë tendrat, atëherë kjo nuk do të përktheheshe pastaj në të mira materiale dhe në po themi resurse zhvillimi edhe për ekonominë vendase. Po flasim konkretisht për qarkun e Durrësit. Për sa i përket investimeve në infrastrukturë për zhvillimin e qytetit, do të ishte me shumë vend që kishte një bashkëpunim më të madh ndërmjet komunitetit, biznesit dhe njësisë bashkive. Unë do të jam i hapur edhe si përfaqësues i Komitetit Biznesit për Bashkëpunim për ngritjen e një këshilli konsultativ apo mund t'i vëmë një emër çfarë duash, një këshilli biznesi me qëllim që kur të hartohen dhe kur diskutohen projekte të tilla me ndikim, po themi, drejt në gjithë qytetin dhe këtu pastaj do dalim ke një temë akoma dhe më e madhe që nuk varet vetëm nga bashkia, por varet nga qeveria, në temën e portit të ri, që është diçka tjetër, është një temë akoma dhe më e madhe,
Këto janë masa pastaj që duhet të diskutohen me gjitha komunitetet me grupet e interesit, qoftë me komunitetin me qytetarët, por edhe qoftë me biznesin. Bashkia e Durrësit ndërhyn infrastrukturë. Këtu nuk bëhet fjalë kam përshtypjen për po themi riasfaltimin e një rruge e cila ka dy gropa. Bëhet fjalë për projekte më të mëdha të cilat ndryshojnë tërësisht dimensionin e një zone. Dhe të ndryshosh tërësisht dimensionin e një zone pa marrë parasysh, po themi, interesat që lidhen në atë zonë, kam përshtypjen që nuk shkon. Këtu për shembull, investimi që bëhet në tek Sheshi Pranvera, po, për rrugët po flasim, a? Për rrugët. Ngushtimi i rrugëve, zjerimi i trotuareve. Ky është koncepti. E ndryshon tërësisht dimensionin, konfigurimin dhe tani të gjitha bizneset të cilat kanë qenë ose janë akoma të hapura, po themi përgjatë rrugëve, sheshit etj. Tani nuk do të funksionojnë më siç kanë pas funksionuar. Kjo është çështje këndvështrimi. E drejtë. Por sepse për shembull një bar momentin që zgjerohet trotuari, po themi normalisht mund të përfitojë një pjesë. Po. Kështu që tash mua s'm takon të flas si qytetar, si përfaqësues i biznesit. Ne mund të më interesoj. Koncepti i zgjerimit të trotuareve dhe i ngushtimit të rrugëve absolutisht është çështje mund të ketë po themi është çështje këndvështrimi nga bashkia. Dhe po themi që bashkia mendon që në këtë lloj mënyre mund të rrisi lëvizjen në aspektin e këmbësorëve dhe të minimizoj po themi lëvizjen me makina. Okay. Por nuk ndërmerren veprimet vetëm në një aspekt dhe në mënyrë të njëanshme. Sepse ku do parkojnë njerëzit? Ku do lëvizin? Përmisimin e shërbimit të transportit urban, tulltarve, që unë si individ të mos marrë makinë dhe ti më jo më detyron, po më nxit mua me kushtet që më krijon, që të mos përdor, po themi, makinën dhe të përdor transportin publik. Gjithsesi për të lëviz duhet lëvizim. Por fakti është që kursitë e biçikletave, që është një shqetësim i jashtëzakonshëm që sot që po flasim, qoftë në aspektin e turizmit, qoftë në aspektin e lëvizjes, po themi, të njerëzve. Dhe sot ne po flasim që situata është që kemi rrugë të bllokuara, humbje kohe dhe orë që njerëzit dhe bizneset, absolutisht sepse janë të lidhura bashkë këto, i humbin në trafik dhe nuk kanë zgjidhje për këtë lloj problemi. Kështu që kur ndërmerren këto gjëra, ndërmerren me një plan të studiuar, të mirë studiuar, të konsultuar, qoftë me grupet interesi, qoftë me biznesin, qoftë me qytetarët, me qëllim që qyteti të njohë zhvillim. Sepse është e pakuptueshme, po themi që ne të investojmë, të bëjmë gjitha trotuaret mermer, po themi kur s'kemi kanalizime. Apo kur s'kemi një kursi bicikleta, unë personalisht do të preferoja që po themi të ishin më pak luks, pa më të ishin më funksionale. Më funksionale dhe do të shërbeni një zakonisht shumë kësaj pjesës. Për te kësaj, një gjë tjetër që për mua do të ishte shumë e rëndësishme, do të ishte po themi evidentimi i pasurive arkeologjike turistike që qyteti ka. Ne kemi problem të jashtëzakonshëm sot në Durrës, sepse turistët, dakord, jemi në kohë krize tani, po shpresojmë që kriza do të kalojë. Do të kalojë. Edhe turistët do të rikthehen. Turistët shkojnë në hotel, shkojnë në plazh, mbas ditës çfarë do bëjnë? Nuk kanë mundësi të bëjnë asnjë gjë tjetër. Dhe këto janë të ardhurat dhe para, po themi që të mund të injektohen dhe bizneset dhe qyteti dhe individët dhe punësimi. Të gjitha përfitojnë, po edhe bashkia përfiton. Në rastin konkret, edhe qeveria përfiton. Dhe shumë e rëndësishme po themi të investohet në këtë, apo po themi në industrinë e suvenirëve. Gjë që mungon tërësisht, nëse qytete si Berati, Gjirokastra, Korça kanë mundësi dhe po themi e kanë zhvilluar këtë industri, këtu absolutisht nuk mbështeten këto lloj politikash dhe këto gjëra. Është shumë e rëndësishme kjo që këto lloj politikash mund të hartohen. Dhe nuk është se nuk ekzistojnë të ardhurat, nuk është se nuk ka para, por këto para duhet të diskutohen, të mirë menaxhohen, dhe nëse diskutohen, siç e thash, qoftë me një këshill biznesi apo me komitetin e biznesit apo me grupet e interesit, mirë menaxhohen dhe shkojnë aty ku ka më shumë nevojë dhe i sjellin më shumë zhvillim qytetit. Dhe ky është qëllimi, po themi, një qeverisë që një qyteti. Kam përshtypjen që
kur bashkëpunimi dhe po themi ndërveprimi ose njohja e interesave të ndërsjella për projekte kaq të vogla është shumë i rëndësishëm për projekte të mëdha, pastaj siç e përmendët ju që portin e ri është ako. Meqë e përmendëm. Shumë po themi ka një vendim të shirit ministrave, është mbar vendimi për sa i përket ndërtimit të portit të ri të mallrave. Sepse ai duhet porti i mallrave dhe kthimi i portit të Durrësit në një port turistik. Po themi të transportit ulltarëve, të jateve, tragedeve dhe këtyre gjërave të tjera. Shi duhet të kuptojmë që kjo është një ndërmarrje shumë e madhe për të bërë kaq shumë sport, ku themi. Bëhet fjalë që Durrësi nuk kuptohet pa portin. Portin dhe porti pa qytetin. Dhe është një diçka që ka një lloj ndërthurje, po kjo reflektohet automatikisht dhe ke bizneset, po, pa sepse bëhet fjalë janë pasoja. Bizneset cilat janë mbritur duke ditur që kemi portin. Motori kryesor ekonomik i zhvillimit të qytetit Durrësit është porti i Durrësit dhe turizmi. Këto dyja janë. Por pa portin, po themi, nuk do të kishte kuptim. Dhe bëhet fjalë që vendime të këtilla duhet ndërmeren me konsultime të gjëra, qoftë, siç thash, me grupet e interesit, duhet ndoshta ka shumë vende të zhvilluara që kanë demokraci shumë të mira sa kjo jonja që i zgjidhin këto çështje dhe me referendum. Sepse janë çështje që mund të ndryshojnë totalisht konceptin e zhvillimit një qyteti. Për mirë apo për keq? Unë nuk paraqykoj absolutisht vendimet e politikës në rastin konkret, por është fakt që politika kur ndërmer vendime që nuk do të impaktojnë dhe nuk do të infektojnë, po themi, vetëm një brez, po ky është një vendim që do të impaktoj edhe do të ndikoj ke brezat të tërë. Brezat të tërë dhe një kohë gjatë. Dhe një kohë relativisht shumë gjatë. Kështu që për mua këto vendime, thash dhe njërë, nuk është se jemi kundër, por absolutisht duhet të bëhen të mirë menduara me specialistë, të studiuara, të diskutohet me komunitetin, të ketë jetë të bënë mënyrë transparente, dhe nëse sjellin zhvillim, absolutisht pse jo jemi mirëpritur, po themi për zhvillim. Por, mënyra se si merren këto vendime, mënyra se si zhvillohen, mënyra se si nuk diskutohen, se për të diskutoshin dhe ishin gjë e mirë, po themi mungesa e transparencës, lë arsye për dyshime dhe krijon një lloj pasigurie, krijon një lloj pasigurie dhe ke investitor të huaj. Sepse ne po presim që të vinë, po themi, investitor të huaj dhe të investojnë në Shqipëri. Si mund të vinë investitor të huaj kur këtu po themi nuk ka një kuadër financiar stabil. Ndryshojnë taksat çdo vit. Apo merren vendime të pa menduara, po themi me pasoja dhe pastaj rimerren vendime për të riparuar, po themi ato gabime që po i përshëndesim, nuk kur janë të mirë të zhvillimit biznesit dhe të ekonomisë i përshëndesim, nuk kemi një lloj paragjykimi në këtë lloj aspekti. Por duhet të ketë një plane të mirë menduara, të mirë të konsultuara, qoftë dhe me referendum, siç e përmenda në rastin konkret, po me grupet e interesit, bashkëpunim, komunikim dhe vetëm kështu, po themi, ato të ardhura, ato para që gjenerohen, po themi, që gjenerohen ekonomia, gjenerohen bizneset, mund t'i shërben komunitetit, mund t'i shërben qytetit, mund t'i shërben zhvillimit ekonomisë, dhe ky është qëllimi fundfare, po themi, i çdo qeverisje. Dhe ky është koncepti i zhvillimit. Dashje pa dashje, ne po themi afrohemi fundit dhe un kam një dy pyetje. Ju e preket pak shkarzi për shkak të përgjigjes që po jepnit. Rajoni i Durrësit është, po themi, një nga, në mos me thënë kryesori, një nga rajonet që thith më shumë investimet huaja. Don numri i ndërmarrjeve të përbashkët tan Durrës, kryesisht me, po themi, investitor italian, është relativisht i madh. Edhe gjerman, edhe francez, domethënë po tjeder. Baza janë investitorët italian për shkak edhe, po themi, të marrëdhënieve që na lidhin, po e quajmë. Janë marrëdhënie historike. Ka ndiku kriza në këtë lloj, po themi, në këto biznese ose në investimet e huaja në Durrës? Do të qëndrojmë në Durrës. Absolutisht ka ndikuar për shumë arsye.
jo vetëm për shkak të pandemisë, sepse fakti i pandemisë ishte, po themi, arsyeja kryesore që frenoi komunikimin, dhe në momentin që frenohet komunikimi dashje pa dashje, ti nuk shikon siguri, po themi, në një të ardhme etj., dhe thua prit një herë, dhe kjo është reflektuar pothuajse këtë gjithë, jo vetëm ke investime të huaja, dhe po ke edhe ke investitorët vendas. Fakt është që Banka e Shqipërisë thotë që janë rritur me 400 milion euro depozitat, tregon që edhe ato pak para që janë, nuk investohen. Por për te kësaj, edhe fakti problematikeve të mëdha të politikës, situatës pa qartë politike, zgjedhjeve që po afrojnë, pasigurisë, mungesës së gjykatave, që është një minus i madh, të gjitha ndikojnë nga pak. Dhe kjo ka krijuar një klim jo fort kënaqshme, po themi, dhe jo fort sigurt, por edhe kuadri financiar, kuadri i taksave, po themi, që janë të paqarta dhe realisht nuk janë aq shumë konkurent në krahasim me vendet e rajonit. Unë po ju përmend një fakt, për shembull, që sot që po flasim, biznesi në Shqipëri paguan çmimin më të lartë energjisë elektrike nga të gjithë vendet e rajonit, dhe absolutisht edhe sektor të prodhimit nuk kanë subvencion. Në këtë aspekt janë sektor që nxisin, janë biznese të qëndrueshme, nxisin rritjen e numrit të punësimit, të punëmarrësve, dhe shërbejnë, po themi, zhvillimit ekonomik. Dhe mos flasim pastaj për problematika apo gjëra të tjera. Dhe është e rëndësishme që do duheshe një kuadër i plot, i studiuar, qoftë i paketës fiskale, qoftë edhe i këtyre, po themi, mënyrave për të nxitur ekonominë, për të performuar sa më mirë, me qëllim thithjen e investimeve të huaja. Dhe në këtë aspekt, po themi, Durrësi ka çfarë ofron, sepse ka një zonë... Në këtë këndvështrim, sepse biznesi, po themi, vendas i Durrësit, është shumë i... është i zotin këtë drejtim, se ka një eksperiencë të gjatë, po themi, bashkëpunimi dhe... Qarku Durrës ka një shumë lëshmëri përsa i përket aspektit të turizmit. Nuk është se, po themi... Ke turizm detar, ke turizm kulturor, ke turizm historik, ke turizm në aspektin agroturizmit, po themi, aspektin e zhvillimeve të mënyrave tjera, turizmin e detit e tjera, shumë gjëra tjera. Do më thënë, ka mundësit pa fundme. Një, ka është zonë, është nye për zhvillimin e transportit. Qoftë në aspektin e tregtisë, qoftë në aspektin e zhvillimit të transportit të mallrave, po qoftë dhe tutarve dhe gjitha gjërave tjera. Në aspektin e prodhimit, sepse ka një fuqi punëtore goxha të specializuar, dhe është shumë e rëndësishme kjo zona industriale, qoftë përsa e përket zona e zhvillimit energjetik që është Porto Romano, por edhe zona e zhvillimit industrial, ka resurse të jashtëzakonshme, qoftë në aspektin ka një universitet zhvilluar, ka biznes të konsoliduar dhe të zhvilluar, kur investitorët e huaj mund të gjejnë partneritete siç të besueshëm dhe të qëndrueshëm. Bizneset sot në Durrës janë nga bizneset më të zhvilluar në rang kombëtar, domethënë, dhe janë lider në nivel kombëtar, dhe po themi janë nga bizneset më të zhvilluar. Nuk duhet përmend emra, domethënë, për të mos paragjykuar se do të kesh kuptonte në një biznes tjetër mund që mund harrojmë dikë, po them. Ja, ju them një lajm për shembull, që është shumë i mirë, për shembull, fakti i blerjes nga kastrati i aeroportit të Rinasit, që është një lajm shumë i mirë për komunitetin e biznesit Durrësit, sepse bëhet fjalë për një biznes të Durrësit dhe bëhet fjalë për biznese për para që do të rrinë në Shqipëri. Nuk do ikin Kin, nuk do ikin në Gjermani. E drejtë. Dhe janë para që do të rrinë këtu dhe do të reinvestohen këtu. Dhe ky është një lajm i mirë, lajm pozitiv për komunitetin e biznesit. Dhe ne përshëndesim. Dhe lajme të tilla, pse jo, po themi. Pse jo, kemi sa më shumë, po themi, që bizneset në Durrës, por edhe me bashkëpunime, siç thash, të thithim investime edhe nga vendet e huaja, të kemi mundësi të mund të zhvillojmë. Po realisht, edhe në sektorin e turizmit do të ishim shumë të hapur në aspekt në sajt në kuptimin e investimeve bashkëpunuese,
që të kemi mundësi të tërheqim sa më shumë turistë të huaj dhe sa më shumë valutë, sa më shumë euro, sa më shumë dollar të mund të hynë, po themi në ekonominë e qytetit apo në ekonominë e qarkut të Durrës me qëllim rritjen e tardhve, rritjen e mirëqenies, se ne ky është qëllimi në fundit. Dhe kur rritet mirëqenia, rritet ekonomia, edhe bashkitë do të rrisin të ardhurat dhe qeveria do të rrisin të ardhurat. Dhe po themi do krijohet ai gërshetim i bashkëpunimit dhe i zhvillimit. Krijohet një lloj orteke që vjen duke u zmadhuar. Gjë e cila ne e urojmë gjithë, sepse duhet, siç ta thash edhe në fillim të emisionit, duhet ta mendojmë pozitivisht, duhet ta shikojmë pozitivisht mënyrën e zhvillimit ekonomik. Fakti është që viti 2020 që i viti zi për ekonomisht e qarkut Durrës, diskutohet me një rrudhje të ekonomisë me dy shifra, ne kemi parashikuar nga 12 deri në 15%, jemi akoma në fazën e përpunimit të dhënave, dhe si pasoj e dy fish, qoftë të tërmetit, qoftë të pandemisë, por kjo nuk do të thotë që ne nuk duhet të shikojmë me optimizëm të ardhmen, dhe për këtë arsye ne kërkojmë edhe një dorë, po themi, nga qeveria. Duke pas parasysh pikërisht këtë, domthonë fillimin e vitit, ndoshta edhe situatën goxha të vështirë që kalon komuniteti i biznesit në Durrës, por edhe ekonomia në përgjithësi, por komuniteti i biznesit në Durrës, a ka dritë në fund tunelit? A ka kuptohet biznesi nga po themi në thelb të vetin ka optimizmin, se pos që pak optimist nuk mund të hysh, po themi, biznesi, nuk mund të rrezikosh. Por gjithsesi, a ka dritë fund tunelit një dhe po themi, çfarë mund të bëhet që të rindizet motori? Ju që në fillim të emisionit përmendët faktin që në Durrës janë mbi 1200 biznese që janë mbyllur. Ndoshta mund të mbyllen dhe ca më tepër. Janë dhe më shumë. Janë dhe më shumë. Sepse nuk e kanë pezulluar aktivitetin thjesht ju për çështje burokratike. Rënja ekonomike, po themi, e rajonit Durrësit mund të jetë edhe me dy shifra. Është me dy shifra. Po. E pa diskutush. Çfarë ka nevojë që të rindizet ky motor? Tërë, si që thash dhe më parë, resurset të mëdha ekonomike që qarku i Durrësit ka, qoftë në sektorin e turizmit, qoftë në sektorin e transportit, qoftë në sektorin e industrisë dhe të prodhimit, absolutisht që e ndjen jashtëzakonisht këtë situatë të vështirë dhe do të ishte me vend. Në natyrën e biznesit, biznesi është optimist gjithmonë dhe gjithmonë do të ketë tentativa që të kapërcejë çdo lloj vështirësie në mënyrë të padiskutueshme, por do të ishte jetike që ajo, po themi që të ndezi biznesi, duhet ajo motorino dhe motorino në këtë rast është qeveria. Do me thënë, biznesi duhet ndjej pranë ndihmën dhe dorën e instancave shtetërore. Momentin që ka një suport nga instanca shtetërore dhe të dy bashkë, qoftë bizneset, qoftë qeveria, kanë një qëllim për bashkët, zhvillimin e ekonomisë, sepse thash është interes i për bashkët, absolutisht pastaj në momentin që e ndjen dorën, krijohet, sepse biznesi nuk është vetëm matematikë, është dhe frymë, është dhe besim. Dhe në momentin që do ndije kjo, atëre do t'ishte një support i madh dhe një ndim me qëllim, pastaj që edhe biznesit bëj ato sakrificat e veta si çka vite që po i bën. Ka vite, po. Por kur ndjen një suport të tillë, një ndim të tillë, ka mundësi më tepër dhe shikon më me besim se s'mund ta kapërcej. Dhe ne kemi besim shumë që do ta kapërcejmë këtë situatë, por gjithmonë me shpresë që po themi kërkesat tona të mos bie në vesh të shurdhër dhe të kemi mundësi që në bashkëpunim me qeverinë, me bashkinë të mund të bashkëpunojmë dhe të mund të lehtësojmë sa të pak, po themi, ato dhimbje dhe ato problematika që biznesi ka, sepse një biznes i zhvilluar do përktheshe në të ardhura më të mëdha, në paga më të mëdha dhe qyteti dhe qytetarët pastaj do kenë të ardhura dhe të ndjenë më mirë. Në këtë kuptim e kam. Alban, unë të falenderoj dhe pikërisht me këtë, po themi, me këtë shpresë që dhe me këtë lloj optimizmi dhe me këtë dëshirë, ndoshta edhe me këtë nxitje për më tepër bashkëpunim. Të falenderoj që ishe prezent, që diskutuam dhe që trajtuam çështje që normalisht prekin biznesin, por prekin gjithë qytetarët. Po të gjithë punë. Pasi përshtim, biznesi janë një. Janë përfshira gjithë bashkë dhe qytetarët punojnë biznese, se motori më i madh i punësimit sot është biznesi. Administrata ka ato numra që ka, domethënë.
Edhe unë të falenderoj zakonisht shumë, dhe jemi gjithmonë të hapur për komunikime të mëtejshme dhe falenderoj media juve dhe gjithë media për gjithësi. Këtë të fundit që thotë do të varim vath në vesh, sepse do t'ju, po themi do t'ju ftojmë prapë për të trajtuar çështjet që në një mënyrë apo në një tjetër i dhembin biznesit. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Të nderuar teleshikues, me kaq ju uroj natën e mirë për sonte. Miropafshim emisionin tjetër.